Më 16 qershor, Ministri i Pushtetit Lokal Albert Krasniqi njoftoi se kabinetit të kryetarit që zdilte nga komuna e Leposaviqit, Lulzim Etemi, i shtuan 4 drejtar. Megjithatë, nga ajo datë, Sretena Bojovic, Andjela Simic, Valton Peci dhe Arjeta Tahir janë në pushim të detyruar. Këta se kanë kryer ndonjë punë a marrë ndonjë vendim në munges kushtesh për punë. Drejtorët të zgjedhur para rreth një muaji në komunën e Leposaviqit nuk kanë tentuar të vinë të ushtrojnë detyrat e tyre në objektin komunal në cilin gjendet edhe kryetari Lulzim Etemi, mirë po të njëjtit nuk janë duke funksionuar as në ndonjë tjetër zyrë alternative. Nga thesari në Ministrinë e Financave kanë treguar se të njëjtit nuk e kanë marrë pagën e qershorit, por klani kupton se drejtorëve u është thënë se do të futen në listën e rrogave këtë muaj. Kryeministri Albin Kurti më 2 qershori përmendi pagat teksa i kritikonte kryetaret e PDK-s që s'po shkojnë në komuna në Zveçanë Zubin Potok. Kurtec rroga do të më punu. Megjithatë, kryetari Ilir Peci dhe drejtorët komunal të Zveçanit dalin në punë të zyra për komunitetin në Kelmend. Meqense me vështirësi këta thonë se kanë arritur të marrin disa vendime. Jemi gjinë në fazën kur duhet të përgatitet korniza fatmesme buxhetore. Drejtori katastrit thot se ka kërkuar nga niveli qendror zyra shtesë për ta sjellë agjencinë katastrale këtu. Meqense nuk kemi kapacitetet të objektit dhe kam kërkuar prej ministrisë për administrim lokal që ata të na japin 2 kontenjera. Si këta në objekt alternativ në Qabër punojnë edhe kryetari Zmir Zeqiri me drejtorët e Zubin Potokut, kurse Erden Atiqi dhe kabineti i tij detyrat i kryejnë në objektin komunal të Mitrovicës së Veriut.